mi? Sì. Sì, sì. Zruar është linjet. Si po shkoni? Mirë. Me vështirësi. Ja, ja. Da, pa balen. Sa familje një këtu? Një dy familje. Po pëse më me ishishe dy familje dhe ishishe tjera më. Ju sola pak nga gjahu Krishtit. Për shta keni për sot. Ku jeti më? Ku jeti më King? Ku jeti? Në pjesë e familjës. Pjesë e familjës. Da që kam shia. Shok të zahat me gjithë lyrë këtë. Da janë profesorët që kemi. Po, armia. Kjo është pia ju? Po, pia. Jetoni bashkë të dyja familje? Po. Në këmbe që kjo është qitë në 7 vjetë që janë 7 vjetë që kemi në bajena. A pullë të ditë në 85 vjetë që kemi në bajena, po dhe... Si atë apo ti po shpijet më si në atë kohë, si po jo po ti po. Kush është tjetër i zoti? Urdo. Ta ngrini një shëndet sot për njëri tjetrin, për miqt, për shokët, për komshit, për vëllezërit. Njëherë mos e ardhën, inshallah keni obligimet, detyrimet. Po se më jam pjesë të shpijet, po. Inshallah më mirë të bëj. Shkolla nevë një shpes, bëni optimista, jo pesimista. Se kja përgjishme, një këdo shumë, po. Kjo ndodhi është jashtë... Pashkim. Ndese? Jashtë, por ajo që po i thosha dhe asaj familjes ku ishim, edhe që... Ne... Kemi të ashti mundësin që ti pojmë më mirë se që ishim. Absolutisht, po. Ja ku është e vjetër. Pa përdushmo, edhe nëse së kuptim nga arkitekturën. Është dëmtu, nuk e dija bëhet më, po... Në kanë dy, e kanë nërë, nuk bëhet. Absolut, ja. Dy komisioni kanë nërë, kanë parë. Shku që do me thonë që do bëjmë tre për të dyja familjet. Edhe jetë me mirë se qështë, se qështë, se kjo është të rritë, me bëtë re, se qështë s'ka në tim. Se kjo, me lëgjë, me fotokokën më janë e këtoj me janë. Jo, do shumë vlerë, ta bëjmë të re për të dy... Sa metra keni këtu? Këtë janë... 96... Që po lojtë e mojë, se mene këtë ure në lojtë për punës e... Jënë të gashë e bosë e te, po... Sa metra keni këtu? Po ne, më thonë të... 96 metra. Për saksi, se më tavë po më venin. Baza, 96... Kati 2. Dhe këtë du s'ka këtë kare me kare tjere. Shine... 10 metra. Do ta bëjmë... Do bëjmë... Mjaftu shumë hapsirë, si që është hapsira, për të dyja familjet, më mirë se që është kjo. Po tani, dalin e këta probleme, se kje punë pak, pak e komplikume. Se këtu përshemë na i e, po jo, se ka shumë, po, jo vetëm na, po. Si që është punë, që është e prorës, pa e shqirë. Kjetë një vërë i pashtashëm, po. Qa komplikimi keni këtu? I vërë pashtashëm, po. Si të gjithë të mua ajo, palatit vjetë për tip, jemi tre pjestarë, nëse, nuk ka punë, po, pas e jene që punë e pronës e tokëve, ta është mund një vjetë kjo, lotër bërderë. Êshtë se keni pronën këtu? Ja, ja, nuk kemi... Ne jemi prefis lachit, lachit nuk me gjithë. Po shpia e kujtë shpia? E imi. Ju keni ble shpinë? Jo, jo, jo. Këtu, këtu, me ble shpinë. Këtë lachit në 58-ën, kemi bërë nga lachit, po ashtu ishe të rëpësiturët. Po që se keni që këtu që në 78-ën, atër e i 71-ën, atër e i bishë këtu do keni edhe pronën për tjetër, si që ka ju. Nësi e ka në të kokër mëjna, si thot jelën të i tjetër. Do Krishtina dhe tjera do keni shpinë më të mirë se kjo që kishtit, ka i diu. Por, do keni qik durim. Ta shi për ta shi ke durimi, kur ju e ju sos durimi, për shtë një gratë, se këto e dinë në mirë. Do ja umësojnë durimi. Ja, gjo, fëllë e gabim. Kur bini, si për të gratë. Ne kur bini, dhe pa bëdem. Më di gjo mund është ti. Dhe pak si vjetë. Gratë kur të sos durimi, që të vamësojnë gratë, se si bëtë fëmija për 9 mujë,
se ne ne 5 minuta e kemi kontributin aty. Kto e kanë 9 muaj, e kuptove? Po ka e kapur. Ashtu. Që çadrat janë okay për momentin, domethënë janë mirë janë për momentin, po natën është çik ftofet. E ne kur është koha ftofet, është çik ftof. Çadër dimrore janë, tash patjetër që te mosit janë. Dhe mirë, më kam shiku aftë shumë. Nuk ka ashtu nuk e lënë çadër. I kena qik me probleme. Po tash do ta dorezistojmë, po çadrat janë dimrore, po. Po, dimrore. Ne sikur ka pruk këto pashije, sikur këto nimat ato po. Faleminderit kanë punimat. Nuk kemi vetë për nimat. Nuk kanë sjell nimat. Na kanë, ne kanë pronto, ne kanë pronto, pronto. Kanë sjell. Në kanë të pronto, dash bashkirë, dash... Shumë që vatë dhe këtë. Shumë që vatë dhe këtë. Shpija se... Shpija të gjena kryesore në... Ajo është kryesore. Kryesore, ja. Te përme. Tobi, me qini e ti? Me qini e ti fosë? Me noj, tata, me Ronaldo. Me Ronaldo. Bashka gjithi Ronaldo. Ma e Tobi në zemë, ma e Tobi në zemë, e Tobi. Edhe i erë zhuar të shtindjet, edhe i qofë me kash, edhe Krishtina dhe tjera në shpinere. Falemderit. Edhe tani keni rastin që të këtheni grave borgjën, ti shërbeni që grave. Po, po, po. Edhe të verën mos e pini gjithë për vete, për ndarën me grave. Mirë pafshim. Mirë pafshim. Respekte. Respekte. Mirë pafshim. Po tani. Ku jemi mbaru? Kemi mbaru. Kemi mbaru. Ah, jemi mbaru ju. Mbaru po për mundësi ekonomike se kanë vazhduar. Shkolla. Atë që kam me probleme. Shëndetësore. Po, shëndetësore me epilepsi. E marrë në qadër. E kemi probleme. Kur na thoni ç'a duhet, ç'të duhet me ndihmë. Mirë pashim, respekte, shnefë. Respekte.